Qeveria i ka ofruar mbështetje bashkisë së kryeqytetit për ndërtimin e këndit të lojrave në parkun e liçenit artificial. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi nga Korça i tha Erion Velis në Tiranë të vazhdoi me projektet e tij, ndërsa kundërshtina e shoqërisë civile dhe opozitës ndaj betonizimit të parkut e quajti rezistencë të pamerituar. I uroi kryetarit të bashkisë së Tiranës të bëjë realitet idetë veta të cilat po asin në një rezistencë të pamerituar. Për fëmijët, për ndërtuar hapësira për fëmijët në park, siç ne këtu në Korçë, me Zotin Raq Filon, kryetarin e bashkisë, bëm të mundur në dy vitet e fundit të ndërtojmë në parkun e Tiranës dhe në çdo lagje, ashtu siç ai po punon me këmbgulje çdo ditë. Do të jemi pranë çdo kryetari të bashkisë, të bashkive tona shqiptare, për të bërë realitet së pari para gjithë projekteve tjera, projektet e fëmijëve. Korçë është qyteti i parë ku do të nis puna për ndërtimin e një qendre multifunksionale për fëmijët, për të shtrirë më pas në bashkitë e tjera. Një nismë kjo e ndërmarrë nga qeveria me moton qyteti i fëmijëve. Na duket sikur më të rëndësishme për ne janë fjalimet politike, parlamenti, debatet politike dhe i anashkalojmë interesat e fëmijëve. Në fakt po të mendohemi vetëm për një moment dhe të shkëputemi nga rrëmuja politike e përditshme. Pas rreth një dekade, Shqipëria do të jetë edhe për më pesimistët një vend antar i Bashkimit Evropian, natyrisht. Dhe po të bëjmë një llogari të vogël, ata që sot janë klasën e parë, në klasën e dytë, në fillore, mbas një dekade kur ne të jemi një vend i Bashkimit Evropian, do të jetë gjenerata e të rinjve evropian shqiptar. Zëvendës kryeministri u shpreh gjithashtu se duhen thyer modelet e vjetra pasi fëmijët nuk kanë nevojë vetëm për programe mësimore, por dhe aktivitete të ndryshme. Në këtë kuadër ka ardhur edhe projekti për kthimin e shkollave në qendra komunitare.